Sot jemi në Shkodër bashkë me Zotin Beci, në këtë rast bashkë me KESH Albania, për të bërë të mundur vendosjen e një smart flower, një luleje e cila vjen natyrshëm në Shkodër për të përquar një mesazh, por edhe për të shërbyer. Kjo smart flower është një mesazh për të gjithë qytetarët e Shkodrës dhe për të gjithë qytetin tonë, për të bërë të mundur që hap pas hapi ne të mundësojmë atë që është përdorimi eficient i energjisë dhe përdorimi i mençur i energjisë. Një lule e mençur e cila përdor energjinë diellore për të shërbyer, për ndriçimin në afërsi të qendrës të qytetit, pra këtu ku ndodhemi, dhe bëhet e mundur në sajt një investimi që KESH bën për Shkodrën si një dhuratë dhe një mesazh për një përgjithësi sociale, por edhe për një vullnet të mirë për të bashkëpunuar në projekte të tilla të zhvillimit. Ne kemi mirëpritur në fakt këtë propozim. Kemi diskutuar gjatë për vendodhjen, ka pasur një përfshirje shumë të madhe të shumë qytetarëve për ta vendosur kudo. Në fakt dëshira jonë e mirë është që të mund të kemi si të tilla investime, të mund të kemi jo vetëm në atë simbolikën që to përfaqësojnë, por edhe në atë që është shërbimi direkt për familjet tona, për shtëpitë tona, për apartamentet, për institucionet, për shkollat, qerdhet dhe kopshtet. Një filozofi ndryshme pune që ne duam të përfshijmë në atë që është praktike punës së institucioneve. Këtë kemi bashkëndar me KESH-in, këtë kemi bashkëndar me Zotin Beci dhe fakti që vendosim në qendrën e qytetit të Shkodrës, është vetëm në Shqipëri, është e parë në Shqipëri dhe mendoj që ky është një mesazh i mirë për të gjithë në kuadër të një përdorimi të energjisë rinovueshme, por edhe një mënyrë tjetër pune që ne duam të incentivojmë në investimet publike dhe investimet private. Ne në fakt e kemi vendosur pikrisht aty ku bëhet shërbimi për të gjithë qytetarët, pranë kujdesit për klientin, tek drejtoria e ujësjellës kanalizime Shkodër, të cilën e falenderoj posaçërisht edhe drejtorin, sepse kanë kontribuar për vendosjen në vend të gjithë këtij instrumenti, nëse mund ta quaj kështu. Ky është një simbol që ne, bazuar në këtë, do të mundësojmë që të aplikojmë në projekte të ngjashme për përdorimin e energjisë rinovueshme dhe teknologjisë inovative, sidomos në atë që është domosdoshmëri ku lidhet me ngrohjen, ndriçimin e merrat. Kjo është një shtys për të gjithë ne për ta pasur në konsiderat edhe në atë që është investimi privat i gjithë secilit. Mendoj që diçka e mirë në qytet duhet ruhet nga të gjithë. Fakti që është vendosur në qendër të qytetit, një mesazh pozitiv për të gjithë. Bëhet fjalë për një lule dhe një lule të mençur dhe mendoj që një lule e mençur na bën mirë të gjithëve për të menduar që ajo çfarë na ka dhuruar Zoti, duhet ta përdorim në mënyrën e duhur, duhet i falenderohemi atij, e pse jo, duhet ta përdorim në mënyrë të mençur. Ky është ajo simbolika e kësaj dhe patjetër, bashkëpunimi institucional për të bërë në këtë drejtim më shumë për qytetin ton, më shumë për Shkodrën, në mënyrë që të aksesojmë investime, t'i bëjmë ato të mundura dhe të mund të ndryshojmë kur bëhet fjalë edhe për përdorimin e teknologjisë. Jemi në kohën e teknologjisë dhe kjo është detyra jonë. Detyra që ta incentivojmë atë dhe të bëjmë të mundur që ta zbatojmë në qytetin e Shkodrës. Shumë faleminderit kryetare, shumë kënaqësi t'i jem me ju sot këtu në vendosjen e kësaj teknologjie të re inovative që në fakt në disa qeshe të Europës është vendosur dhe është vendosur për herë të parë në Shkodër. Është një mesazh, është një simbol i një energjie diellore, energjie të pastër. KESH-i së fundi ka një politikë shumë të do të thoja të orientuar drejt përgjegjësisë sociale. KESH-i ka punuar me vite në zonën në rajonin e Shkodrës, zonën e Shkodrës dhe përreth. Tashmë ne vim me këtë simbol si simbol të një bashkëpunimi që do të kemi dhe të një ndarje, jo vetëm të marrim energjinë, ta shpërndajmë në Shqipëri, por ne të kthejmë atë energji që marrim dhe nëpërmjet përgjegjësisë sociale në zonën ku punojmë. Kështu që ne do të jemi prezent në Shkodër si korporat, do të bashkëpunojmë me ju dhe për këtë rast ju falenderoj shumë që keni pjesë e bashkëpunimit. Sigurisht ne kemi pasur bashkëpunim më të hershëm edhe më parë në kuadrin e Fondit Shqiptar të Zhvillimit dhe të shumë projekte përbashkëta. Jam shumë i gëzuar që tani vim për disa projekte të tilla, kemi shpallur dhe kemi bashkëpunuar dhe për projekte të tjera mjedisore dhe sociale që do të vazhdojmë në Shkodër. Ju falenderoj shumë për bashkëpunimin, falenderoj shumë edhe për pjesëmarrjen e komunitetit në këtë iniciativë për vendosjen e vendit dhe për të pasur një gjë të bukur për Shkodrën
që Shkodra nuk ka vend më të mirë se në Shkodër me vu këtë simbol të energjisë pozitive edhe të energjisë pastër. Po shikojmë edhe për projekte të tjera të energjisë edhe me Bashkinë e Shkodrës dhe me bashki të tjera përreth kaskadës fotovoltaikësh për të implementuar jo vetëm mesazh tashmë, por njëkohësisht edhe nga ana e eficiencës, rritjen e eficiencës dhe diversifikimin e energjisë. KESH-it është shumë e rëndësishme së fundi drejt diversifikimit të energjive, që në fund do të thotë mos të varemi nga energjia vetëm e shiut, e ujit, që është sot problemi kryesor që kemi, por njëkohësisht të kompensojmë nëpërmjet alternativave të tjera gjithmonë green, gjithmonë ambientale, të cilat mund të sjellin një përmirësim dhe pavarësi energjetike për gjithë vendin. Kjo është një politikë përgjithësie e qeverisë, por për korporatën është një politikë shumë e qartë dhe fillimi i saj është ky simbol sot që po e vëmë Shkodrën.